Gjykata themelore e Pejes ka aprovuar kërkesën e prokurorisë themelore të Pejes për caktimin e masës së paraburgimit ndaj Agron Gashit, i cili dyshohet për tentativë vrasje, e cila ndodhi në mbrëmjen e së mërkurës, ku mbetën të plagosur 3 persona. Ndaj tij gjykata ka caktuar masën e paraburgimit në kozgjatje për 1 muaj, ndërsa për të dyshuarin për dhënje të ndihmës për kryerje së veprës penale, Liridona Gashi është caktuar arrest shtëpiak po ashtu për 1 muaj. Lajmi në betimin për drejtësia ka përditur gjyqtarin i procedur para prake. Caktimi i paraburgimit për 2 të dyshuarit u bë pas mbajtjes së seancës dëgjimore.